Janë shpeshtuar rastet e piskimit të rriqrave që nga prilli e këtij në qendrën e mjekësisë familjare janë paraqitur disa raste. Mirëpo që të gjitha kanë kaluar pa ndonjë komplikim të mëtutjeshëm, kështu tha për televizionin Syri shefja e emergjencës në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Gjakov, doktoresha Lumturie Kamberi. E dim që me përmirësimin e kohës ka raste edhe të rriqrave. Tek ne në urgjencë rastet e para kanë filluar ka fillim i prillit 9 prill 10 prill. Kan fillu rastet që kanë ardhur kanë qenë nga Skivjani, Dardania, Beci, Greqina. Edhe na me sukses i kemi trajtu pacientat, i kemi hek rriqrat. Në momenti kur një pacient zbulon që është pickuar nga rriqri, duhet që më njëherë të lajmërohet në qendrën e mjekësisë familjare dhe jo të provojë që vetë ta heqë, tha doktoresha. Me këtë rast i lutemi edhe pacientat që ata që kanë rriqra të mos i prekin vetë, sepse është problem se nëse e këpusin, atë është më problem mbetet koka mbrenda, atë është pak më problem për mi hek rriqrat. Ajo apeloi tek qytetarët që të bëjnë kujdes gjatë qëndrimeve në natyrë. Lusim pacientët që do të ruhen, vende ku janë me barë, të veshin qërape, të shtin pantollat në qërape, të më thonë të mos heqë, të mos qëndrojnë zbathur, po të kënë kujdes aty ku është barë i rritur, do të kënë kujdes dhe qysh duhet me ecë në për barë. Edhe pse rreziku nga ethet hemorragjike është më i vogël se vitet e kaluara, IKSHPK ka apeluar te qytetarët që të kenë kujdes nga pickimi i rriqrave, sidomos në zonat Malishe, Vraovet, Suareg dhe Klin, por edhe në zonat e tjera, pasi temperaturat kanë filluar të ngriten dhe rriqrat dalin në sipërfaqe të tokës, thuhet në njoftim.